Sulmuesi kombëtarës shqiptare të futbollit Armando Sadiku vuajti një dëmtim në seancën e fundit stërvitore që Kuqezinj zhvilluan këtë mesjavë, por nuk pritet të ketë probleme për impenjimin e programuar të premten me Turqinë. Lojtari që militon me Lugano në kampionatin zviceran vuajti disa probleme që shqetësuan stafin teknik dhe alternativa e tij në sulm është Bekim Balaj dhe ky jo në formë optimale. Por pavarësisht se formacioni mbetet enigmë dhe nuk dihet ende skema me të cilën Kuqezinj do të sfidojnë Turqinë në debutimin në eliminatorët e Evropianit, në kampin ton ka optimizëm. Shqipëria e ka mujtë Francën me para, e ka mujtë edhe Turqinë. Bo, e konsideroj si një sulmi mirë, një fort, po jo dishkat jashtë zakonshëm ose special. Si ekip duhet të respektohet, nuk është se duhet të kemë frikë nga Turqia, se edhe ne kemi një sulm të mirë, edhe kemi lojtarë të mirë. Kam bërë shumë patësi ndaj meje, po me punën time kam vazhdu. Jam lutur Zotit të vi këtë ditë dhe normal që po, ta qëmë shumë i lumtur që jam këtu. Këtë grupë kemi shumë shansa më kualifiku. Normal që Franca dihet që është një ekip jashtëzakonisht i mirë, po e kene parë në kalumë në Shqipëria kam pushë për Francën. Po se për këtë slonë të Turqisë besoj që kemi mundësi shumë noje mi më pushë ato dhe dalim të dytit. Me të gjitha gjasa, do të ketë vetëm një vënd në fush për dy mbrojtësit në konferencën e fundit për shtyp. Shqipëria pritet të luajë me një skem sulmuese ndaj Turqisë mbrëmjen e të premtes në stadiumin Loro Boriçi të Shkodrës.